Temperaturat e larta të ditëve të fundit, që kanë përfshirë gjithë vendin, kanë vijuar edhe gjatë kësaj fundjave. Kjo ka bërë që plazhi të mbetet alternativa e parë. E shtuna ka sjellë një situatë ngarkuar në rrugët e qytetit bregdetar, që në orët e para të mëngjesit, rruga e plazhit të madh, nga ura e Dajlani drejt plepave, ka qenë e mingarkuar. Kamera e televizionit Adrianet sjell sot imazhet e marra gjatë kësaj paraditeje, ku shihet se si rruga në të dy korsitë e saj ka qenë e bllokuar. Lëvizi sot gjatë paradites në këtë rrugë bllokuheshe për minuta të tëra. Ndryshe në rrugët e tjera të qytetit, situata ka qenë sot më e qetë. Sezoni veror në Durrës nxjerr në pa problematika me rrugët, të cilat nuk plotësojnë parametrat e duhur. Mjetet të bllokuara në trafik, qytetarë që përpiqen me shpejtësi të kalojnë nga një anë rrugë në tjetrën. Është kjo panorama që paraqitet sot në qytetin e Durrësit, ku të gjithë kërkojnë pak freski për të mbrojtur nga vapa.